Unë jam Rimona Baholli, jam 23 vjeç dhe sapo kam mbaruar studimet në planifikim dhe menaxhim urban. Të them të drejtën, nuk e kisha menduar kur që hobi im do kthej në punën që po merrem sot, duke qenë se unë studioj një fushë që s'ka lidhje fare me produktet handmade. Ama që e vogël e kam pasur paka të prirjen, që të pëlqenin të krijoja, të vizatoja, zbukuroja kur ishin pashkët ato vezët, i vendosja gura, dhe kjo mbase ndërlidhet edhe me punën që unë bëj sot. Unë kam lindur në Firenze në vitin 2000. Në vitin 2002, familia ime ka vendosur që të rikthehet përsëri në Adep dhe për të vazhduar jetën në Pom Tiranë. Nuk dua që të largohem nga Shqipëria, por nuk e heq nga opsionet mundësinë që mund t'iki për të bërë një master të dy në Itali, për të fituar një eksperiencë në Europë edhe për të kthyer përsëri në Shqipëri. Unë kam nisur të punoj që në moshën 19 vjeç dhe mendoj që nëse punon, ke një rutinë tënde të bukur, lëviz disa herë gjatë vitit jashtë shtetit, jeta edhe në Shqipëri është shumë e bukur.